Dashi, nëse gjërat në jetën tuaj në çift ecin mirë dhe do të ecin akoma, do të keni përmirësime dhe mundohuni që të përkujteseni më tepër për atë që keni në krah. Mos ngurroni të bëni edhe ndonjë surprizë të këndshme. Beqarët më në fund do të ndihen më të çliruar dhe do ja shprehin ndjenjat dikujt. Financat nuk do të jenë të mira, por në asnjë mënyrë mos kërkoni borxhe. Mundohuni t'ia dilni më sa do të keni. Demi. Jeta juaj në çift do të vazhdojë të jetë mbrojtur gjatë gjithë kësaj dite. Do të kaloni momente sensuale me partnerin dhe do ndjeni se ende ndjenjat për njëri tjetrin janë të forta. Beqarët duhet i vënë vetes fre dhe në asnjë mënyrë nuk duhet të hedhin hapa për të cilat nesër mund të pendohen. Maturia është gjithmonë e mirë. Në planin financiar do të vazhdoni të bëni gabime dhe gjendja do të rëndohet më tepër. Binjakët. Yjet do favorizojnë qetësinë, mirëkuptimin dhe bashkëpunimin sot për të gjithë juve që jeni në një lidhje. Ju do të jeni ata që do të hidhni hapat e parë dhe për ndonjë moment më romantik. Beqarët do të kenë dashuri me shikim të parë në momentin që më pak do presin dhe zemra do t'ju rrahë shumë fort. Financat nuk do të jenë në gjendjen më të mirë, prandaj duhet të tregoheni shumë herë më të kujdesshëm nga më parë. Gatoria. Ditë që ndryshme do të jetë kjo sot me për të dashuruarit. Do të merreni vesh për mrekulli me atë që keni në krah dhe shumë do t'ju kenë zili. Beqarët do të takojnë shumë persona, por më e mira është të qëndrojnë më parë pers, por më e mira është të qëndrojnë më pranë personave të shenjës së peshqeve dhe peshores, dhe duhet patjetër të shmangin ata të akrepit dhe bricjapit. Financat do të jenë gjithmonë më të mira nga më parë. Luani. Jeta në çift në të rësi do të jetë e qëndrueshme, përveç disa momenteve ku mund të ngrihni pak më shumë se rrim për gjëra që nuk do t'ju pëlqejnë. Beqarët më në fund do i konkretizojnë ndërrat e tyre dhe jeta do t'ju marrë drejtimin që kanë ndëruar prej kohësh. Në planin financiar ju do i keni në anën tuaj. Mund ta provoni vetëm edhe me lojrat e fatit, por pa rrezikuar shumë. Virgjëresha. Asgjë nuk do të ecë mirë sot për juve që jeni në një lidhje. Do të keni shumë luhatje humori dhe do i thoni gjërat vërtet shumë të gabuara. Beqarët më mirë të mos tentojnë sot të joshin e të mundohen të ndryshojnë statusin sepse do të lëndohen shpejt. Buxheti gjithashtu do të jetë i trazuar, jo për fajin tuaj, por për shkak të vonesave me pengesat që do t'ju bëhen. Tregohuni sa më strikt në shpenzimet. Peshorja. Jeta juaj në çift do të konsolidohet e masë sot. Si ju ashtu dhe partneri do të kontribuoni njëkohësisht për të mirën e marrëdhënies që keni ndërtuar. Beqarët vërtet do i gjejnë personin për të cilin do t'ju rrasë zemra fort, por shumë persona do të mundohen që në fillim të aprishin planet. Ata duhet të luftojnë fort me çdo këngë. Në planin financiar do të dini çfarë hapash të hidhni dhe gjendja do të mbetet e kënaqshme. Akrepi. Do ngroni gjatë gjithë kohës jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite dhe për këtë do të jeni gati të luftoni edhe me disa familjar. Beqarët nga ana tjetër kanë për të pasur një ditë shumë herë më të mirë nga sa e kishin menduar. Nuk do të ketë vetëm takime, por do të fillojnë histori vërtet impresionuese. Financat do të përkeqësohen goxha për shkak të pamaturisë që ju do të tregoni. Shigjetari. Yjet do i keni gjatë gjithë kohës pranë sot dhe ato nuk do të lejojnë që t'ju ndodhin gjërat këqija në jetën e çift. Do kujdeseni në çdo moment për mirëqenien e tjetrit. Beqarët do të jenë lozonjar të ëmbël dhe të qetë, prandaj do të marrin propozime pafund. Shpenzimet kryeni me maturi dhe për kujdes, pasi vetëm kështu do të arrini ta mbani gjendjen të qëndrueshme. Bricjapi. Rrethana do të bëjnë që të keni edhe debate me partnerin tuaj gjatë kësaj dite. Kjo do t'ju lëndoj shpirtërisht dhe shpesh do mbylleni në vetvete dhe do qani. Hëna për fatë mirë do të favorizojë beqarët dhe do t'ju krijojë mundësi për të realizuar takime. Në planin financiar do t'ju jetë mërkuria që do të ketë ndikim të madh dhe do t'ju nxitë menaxhonin e kujdes dhe përpikmëri ato. Nuk priten probleme. Ujori. Ditë shumë e qetë dhe pa asgjë të jashtëzakonshme do të jetë kjo sot nga për të dashuruarit. Komunikimi i hapur do të bëjë që mesjush dhe partnerit të mos krijohen debate. Beqarët do të përjetojnë një eksperiencë të jashtëzakonshme, e cila do i bëjë të ndihen si mbi re. Nëse me financat tregoheni të pakujdesshëm dhe të pamatur, do të keni tronditje të forta shumë shpejt. Peshqit. Sot do i shprehni më lehtësisht ndjenjat ju që jeni në një lidhje dhe kjo gjë do të nxjerrë përmirësimin e marrëdhënies që keni ndërtuar. Buzëqeshja do të mbizotrojë në çdo moment në fytyrat tuaja. Beqarët nuk do të mërziten as pak edhe pse nuk do e gjejnë shpirtin binjak. Miqt do i ftojnë diku dhe do t'ju argëtojnë. Gjendja financiare nuk do të jetë shkëlqyer, por do të keni mjaftueshëm para sa për t'ia dalë në banë.